Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज से Sot po fillon ijtimaja e Mejlis Ansarullah dhe e Lejnatu Ima Illas. Fryma e vërtet e ijtimave tona është që ose për të cilën duhet të përpiqemi është që ne të forcojmë lidhjen tonë me Zotin edhe të shtojmë dashurinë dhe vëllazërinë midis njëri tjetrit. Programet, garat që bëhen duhen bërë me frymën që ne të përfitojmë nga fjalët që do të përmenden aty edhe t'i bëjmë ato pjesë të jetës sonë. Do të kemi disa gara edhe sportive edhe këto do të jenë që ne për t'i përmbushur detyrimet që kemi ndaj Zotit dhe njerëzve të kemi trupa të shëndetshëm. Përndryshe as Ansarullah do të thotë meshkuj mbi 40 vjeç, as Ansarullah nuk kanë një moshë që të merren me sport në këtë kohë, e as Lajna pra gratë pas 22-23 vjeçe nuk merren me sport, nuk angazhohen në sport. Kështu që garat sportive synojnë në ijtimat tona që të kemi trup të shëndetshëm dhe të mos mbetemi vetëm në pjesëmarrje në gara sportive, por edhe të paktën të kemi shprehin për të bërë shëtitje çdo ditë në mënyrë që të mbajmë veten të shkathët. Kështu që shpirti i këtyre ijtimave është që ne të shkëlqejmë aftësitë tona të dijes e të besimit. Sadr sahibi i Ansarullahut më kërkoi që të them 2 fjalë ansarve në hutbe. Mosha e Ansarullahut është e tillë që ata në përgjithësi janë të pjekur dhe ata vetë duhet të kenë pra interesimin për përgjegjësitë e tyre dhe duhet të kushtojnë vëmendje këtyre pra përgjegjësive të tyre. Fakti që ata janë të pjekur edhe që vetë emri i organizatës së tyre është Ansarullah, pra ndihmës të Allahut, i bën ata pra meshkuj që janë mbi 40 vjeç që ata të jenë të vetëdijshëm për përgjegjësitë e tyre. Këto përgjegjësi
cilat janë që një ansar ose një nasir duhet t'i përmbush. Thelbi i tyre është përmendur vetë në betimin e tyre. Gjëja e parë është që çdo nasir, pra çdo antar i Ansarullahut, çdo nasir duhet të punojë për t'i dhënë forcë Islamit dhe Ahmediatit, edhe duhet përpiqet me gjithë zemër për këtë. Dhe si mund të bëhet përpjekje për këtë gjë? Ai nuk mund të bëjë përpjekje nga dija dhe nga vepra e tij. Islami është një fe e dërguar nga Zoti i Madhërisëm dhe për nga mësimet ai vetë është i fortë dhe i përsosur. Asnjë njeri nuk do të luajë rolin për ta forcuar atë. Po, ai do ta forcojë veten e vet duke krijuar lidhje të fortë me Islamin, dhe për këtë duhet të përpiqeni në mënyrë që duke pasur këtë fe të fortë të përsosur, ne të bëhemi pjesë të tij, dhe këtë nuk mund të arrijm pa krijuar lidhje të sinqertë me Zotin e Madhërisëm. Për këtë çdo ahmedian duhet përpiqet. Dhe niveli i ansarve duhet të jetë më i lartë për sa i përket kësaj që ju thash. Nuk mund të përsoset lidhja me Zotin derisa ne nuk do të kemi lidhjen me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të cilën Zoti na ka porositur në Kur'anin famlart, që ne t'i dërgojmë selavate dhe selam të dërguarit të tij fisnik. Kështu që kjo gjë është shumë e rëndësishme. Pastaj duke të përmbushim detyrën tonë duke hyrë në bejtin e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Kur do t'i përmbushim këto detyrime, vetëm atëherë ne do të jemi të qëndruar mbi Ahmediatin në mënyrë të vërtetë. Në këtë kohë, Zoti i Madhërisëm për ta përhapur Islamin në të gjithë botën ka dërguar Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam, dhe Ahmedianët mund të qëndrojnë me vërtetësi të plot në këtë besim vetëm atëherë kur ne do të japim pjesën tonë të plot për hapjen e Islamit, edhe të provojmë që jemi Ansarullah, pra ndihmës të Allahut. Kjo është një prej përgjegjësive që e përmendet në betim. Një tjetër pjesë e betimit është që vetë Ansarullah pra betohen, thot që ne do të krijojmë, do të kemi lidhje besnikërie me kalifatin dhe do të përpiqemi për ta mbrojtur atë. Si mund ta bëni përpjekje për këtë? Përpjekja juaj do realizohet atëherë kur Ansarullah, pra ju do të nxitni programet e kalifatit dhe do të përpiqeni për këtë. Kjo do të ndodhë atëherë kur ju do t'i dëgjoni fjalët e kalifit të kohës, edhe do të jeni të vëmendshëm ndaj çdo fjale që vjen nga kalifati. Dhe për këtë Zoti i Madhërisëm na ka dhuruar bekimin e MTA-s, pra të kanalit MTA, edhe përmes kësaj ju mund të dëgjoni fjalën e kalifit kudo që të jeni. Kështu që duhet të përgatiteni edhe për këtë, jo vetëm ju veten, por edhe fëmijët tuaj, pasardhësit tuaj, sepse është një prej pjesëve të betimit që keni bërë, që ju do t'i përgatisni edhe pasardhësit tuaj për këtë detyrë, në mënyrë që brez pas brezi kjo lidhje besnikërie të vijojnë, në mënyrë që gjithnjë do të vazhdojë shërbimi ndaj Islamit, shërbimi ndaj përhapjes së Islamit në të gjithë botën, sepse pas Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, kjo detyrë po me deklaratën në bazë të deklaratës së tij i përket manifestimit të dytë të fuqisë së Zotit, i cili është kalifati Ahmedia. Kështu që jo për këto gjëra ju keni thënë në betimin tuaj që do të bëni çdo sakrificë. Kështu që
bëhuni gati për çdo sakrificë. Allahu ju boft që të veproni në këtë mënyrë. इसी तरह जैसा कि मैंने कहा Po ashtu, siç ju thash, do të filloj edhe ijtimaja e lajna Imailla, pra e grave ahmediane. अपने सामने रखना चाहिए। Edhe lajna kanë një betim, të cilin duhet ta kenë parasysh gjithmonë ata. Është mëshirë dhe bekim shumë i madh i Zotit të Madhërisëm që shumica e lajnave, alhamdulillah, mashallah, qëndrojnë me besnikëri mbi besimin. Për nga besimi ato janë të qëndrueshme, por çdo antare e lajnas, çdo ahmediane duhet të sjell jetën praktike në atë nivel që përpuset me porositë e Zotit dhe të dërguarit të Tij. Siç ju thash, që edhe lajna e kanë një betim, të cilin ato e bëjnë në ceremonitë, në programet e tyre të ndryshme, që edhe thonë se ne do të jemi të gatshme për të bërë çdo sakrificë për fen. Për sakrifica që kërkon, e para sakrificë që kërkon feja është që ne do t'i lëmë të gjitha dëshirat tona të kësaj bote, edhe do t'i kthejmë aftësitë tona në përputhje me kërkesat e fesë. Një ahmediane duhet të ketë standard shumë të lartë të vërtetësisë. Pastaj porosi që kanë lidhje me gruan, edhe për to duhet përpiqen shumë. Shenjtëria e gruas, mbrojtja e saj, edhe një prej porosive që i përket këtij kuadri është mbulesa. Këto porosi duhet i zbatojnë. Nëse ndonjë ahmediane është e dobët në këtë aspekt, ajo nuk është duke përmbushur betimin e vet. Kështu që le të mos ketë frikë as nga shoqëria, le të mos i pengojnë as dëshirat e kësaj bote një ahmediane. Madje çdo grua ahmediane duhet ta sjell jetën e saj sipas porosive të Zotit dhe të dërguarit të Tij. Një tjetër pjesë e betimit e tyre është që ato do të qëndrojnë mbi vërtetësinë, mbi të vërtetën. Të gjitha gratë duhet të kenë nevojë që të shikojnë vetveten, a janë duke qëndruar mbi këtë pjesë apo jo. Po ashtu një pjesë tjetër është që ato do të kujdesen, edukojnë fëmijët e tyre, pasardhësit e tyre. Edhe për këtë ato duhet të përpiqen maksimalisht që në mënyrë që fëmijët të jenë të lidhur me besimin. Vend edukimi më i madh, më i fortë i fëmijës është nëna e tij. Dhe për këtë arsye nënat duhet të kujdesen shumë për fëmijët e tyre. Nëse ato do t'i përmbushin këto detyrime, të gjitha gratë tona. Madje Hazret Kalifi i dytë thotë se edhe sikur të jenë 50% prej tyre, atëherë ato do të bëhen garante për mbrojtjen, për të ardhmen e pasardhësve të tyre. Ato do t'i shkëlqejnë fëmijëve të vet të ardhmen e besimit. Ato do t'i bëjnë fëmijë që të jenë të lidhur me Zotin e Madhërisëm. Po ashtu tek fëmijët një prej detyrave të nënës është që ti krijojnë ndjenjen e sakrificës për kombin, për shtetin dhe të përpiqen të krijojnë aftësi tek fëmijët për të dalluar të mirën nga e keqja, për t'i nxitur ata nga për veprat e mira, për t'i lidhur ata me kalifatin Ahmedia. Edhe këto detyra nuk janë vetëm të baballarëve, por në rast parë të nënave. Çdo grua duhet të ketë parasysh këtë. Zoti i bëft edhe ato që të veprojnë në këtë mënyrë. Po kështu kemi ijtimain Nasratul Ahmedia bashkë me Lajnas,
në Asratul Ahmadiyya janë ato vajza që janë në moshën 15 vjeçare. 14-15 vjeç mosha është e tillë që zakonisht vajzat janë në gjendje për të dalluar të mirën nga e keqja. Në këtë moshë lindin shumë dëshira në zemrën e njeriu. Nëse ato do të kenë sy nga bota, nëse ato do t'i sundojnë dëshirat materiale, atëherë do të devijojnë. Për këtë arsye çdo vajzë ahmediane duhet të jetë shumë e kujdesshme, shumë vigjilente dhe duhet të përsërisë vazhdimisht betimin e vet në mënyrë që çdo vajzë ahmediane të mos përfshihet në dëshirat e kota të kësaj bote dhe në vend të tyre të përpiqet për synimet e larta. Dhe ato synime të larta të përmenden në betimin e Nasiratul Ahmadiyya, që do të japim, do të jemi të gatshme për sakrificë, për çdo sakrificë për fen, për kombin dhe për shtetin, për kalifatin Ahmadiyya. Për kështu që nëse do të bëni pjesë të jetës suaj vajzat ahmediane këtë betim, atëherë ju do të jo vetëm që do të ruani jetën tuaj, por edhe do të sillni një brezni të fortë edhe të lidhur me kalifatin. Zoti ju bëft edhe ju që të plotësoni betimin tuaj. Dhe Zoti i bëft gjitha këto ijtima të bekuara. Pas kësaj përmendje të shkurtër për sa i përket ijtimas, tani do të përmend një mik të dashur i cili u nda nga ne ditët e fundit. Para disa javësh, për shkak të një aksidenti, një mik, një djalosh i dashur u nda nga jeta, edhe pastaj para disa ditësh një djalë tjetër, student i fakultetit të xhamias, një student shumë i dashur që thuajse e kishte mbaruar studimet në fakultetin e xhamatit, pas një sëmundjeje u largua nga kjo botë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ky djalë quhe Mezher Ahsen, ishte në vitin e fundit të fakultetit, nuk i kishte dhënë akoma provimet për shkak të sëmundjes, por jeta siç ka kaluar ky djalë provonte që ai ishte misionar dhe muballigh, daq të jepte provimet, daq mos jepte. Zoti kishte dhënë një patos të fuqishëm për të shërbyer Islamit, që vazhdimisht e mbante të shqetësuar se si ti kthente ndjenja dhe aftësitë e tij në përputhje me porositë e Zotit të Madhërisëm. Çdo njeri që vjen në këtë botë një ditë do të largohet nga kjo. Por fatlum janë ata të cilët e kalojnë jetën e tyre në përputhje me pëlqimin e Zotit të Madhërisëm dhe ja dalin. Ky djalë i dashur ishte, siç ju thash, nga fakulteti i xhamatit. Më kanë shkruar studentët edhe profesorët e fakultetit, dhe këto fjalë nuk janë formale që kur ka ndruar jetën e të përmendim, por unë personalisht e njihja atë, që ai ishte shembull i sinqeritetit, i besnikërisë dhe i veprimit. Zoti ja ngrit nivelet në xhenet. I dashur, i ndjer, ishte djali vetëm i prindërve, edhe pra ata kanë pasur një djalë edhe 2 vajza. Edhe prindërit edhe motrat kanë treguar durimin e përsosur për të qenë për të pranuar pëlqimin e Zotit. Zoti u shtoft durimin. Zoti i qetësoft edhe u dhën durim. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në një vend thot që mbani mend për plagën e vështirësisë
nuk ka melhem më të mirë e më qetësues se sa mbështetja tek Allahu i Madhërisëm. Për këtë arsye, le të mbështeteni tek Zoti i Madhërisëm. I dashur i ndjer ishte u largua nga kjo botë duke këshilluar për durimin dhe për kurajen. Sigurisht njerëzit brengosen, të afërmit, prindërit, motra dhe vëllezër, kjo është natyrshme. Por le ta kthejmë këtë breng në lutje, edhe në këtë mënyrë do të bëjmë shkas për t'i ngritur nivelet në xhenet të ndjerit edhe për ta qetësuar veten. Allahu i mundsoft të afërmit e tij të veprojnë në këtë mënyrë. Do të përmend disa fjalë, disa gjëra të këtij djali. Ky djalë ka pasur kancer, por me bekimin e Zotit, pas një mikimi ishte shëruar, por më pas pati një infeksion të tillë në gjokës, të cilin mjekët nuk e kanë njohur në fillim, edhe kjo ja mori jetën. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sërgjyshi i të ndjerit Hazrat Mistri Nizamuddin Sahibi ishte sahabi i Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, gjyshi nga nëna Chaudhry Munawwar Ali Khan Sahibi dhe gjyshi nga babai, të dy ishin derveshët e Kadianit. Ndërsa një ndjeri, siç ju thash, ishte student i fakultetit të Xhamatit Musliman Ahmadiyya të Anglisë dhe ai kishte bërë dhe vasiat. E ama tregon shumë gjëra, unë do të tregoj një përmbledhje të tyre, sepse disa fjalë të saj janë shumë emocionuese që ndoshta nuk mund t'i përmend dot këtu. Thot që ai ishte këshilluesi im, edhe mësuesi im, edhe përveç se kemi një lidhje nënë dhe fëmijë, ne kemi pasur edhe një lidhje shumë mirëkuptuese me njëri tjetrin. Ai më kuptonte mua, dinte se çfarë dua edhe çfarë nuk dua. Shpesh ai më bisedonte vetëm për kalifatin, për sistemin e kalifatit, për xhamatin, edhe mbi të gjitha për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe për sahabët e tij, për Mesihun i premtuar alayhi salatu wasalam. Këto ishin temat e tij të zakonshme. Nëse do të bisedonim ndonjëherë për çështje të kësaj bote, shumë shpejt thoshte se o nën, i lëm këto gjëra se nuk na takojnë neve. Kishte dëshirë të merrte pjesë edhe në Gjelsa Salana këtë vit, mirë po ishte vështirë për të, edhe për këtë arsye vendosi që të shikonte MTA, që të ndiqte programet e MTA e Gjelsës përmes MTAs, edhe të gjithë ne na porositi që të shkonim në Gjelsa e të merrnim pjesë, edhe ai vetë të rinte në Glasgow, edhe thoshte se mos keni merak për mua, unë në shtëpi do t'i ndjek emisionet vetëm. Kështu që pavarësisht se ishte i sëmur, i largoi gjithë të afërmit në Gjelsa. Ai punët e tij i bënte vetë. Edhe gjatë sëmundjes, thot nëna, gjatë sëmundjes ai u bë më i qëndrueshëm, më i butë. Asnjëherë nuk kemi vënë re shenjë nxemrimi në fytyrën e tij. Si që thash, fillimisht ai ka pasur kancer në gjak, edhe kur u shërua nga ai, kishte ndjenjë dobësie fizike, por ai i kërkoi Amir Sahibi që t'i jepte në një detyrë të xhamatit, edhe atëherë Amir Sahibi dha një detyrë që të përgatiste një gazetë elektronike, kështu që ai e bëri edhe atë, edhe pastaj rinte në kontakt edhe me ata që do ta shpërndanin atë. Po ashtu ai dizajnoi certifikatat e ijtimas Naseratit dhe të Lajnas. Vazhdimisht studionte librat e Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Nëna thot, më 12 shtator, kur ai pati infeksion në gjoks, më thiri mua edhe më tha, hajde ulu pranë meje. Edhe më tha mua,
numro bekimet e Zotit në gishtat. Unë fillova t'i numroja një nga një, më pas më tha numroj edhe të tjerat. Kështu që kur vazhdova edhe pastaj i thash që kaq shumë Zoti na ka bekuar që nuk i numroj dot. Atëherë mezheri më tha mua për këtë desha të bisedoja me ty, që gjithmonë mbaj mend bekimet e Zotit edhe gjithmonë i mirënjohëse ndaj tij. Nëna thot atëherë nuk e kuptoja se përse po më thoshte kështu, por në fakt ai po më përgatiste shpirtërisht për vdekjen e tij. Thot, pra nëna thot që erdhen mysafirët e Tapshirit në Skotland, ishte karvani i tyre i fundit dhe udhëheqësi ishte Raja Burhan Sahibi, i cili e takoi mezherin edhe u gëzua shumë dhe më tha mua që mezheri është një misionar shumë i fortë dhe që e kam gjetur mezherin me patos shumë të madh për të shërbyer Islamit, për të shërbyer xhamatit. Çdo herë bën programe se si duhet të punojmë. Kur në 2015-ën ai pati kancer, pra kur u diagnostifikua me kancer, i tha motrës së vet që tregoj nënës me shumë kujdes sepse nuk mund ta shoh dot duke qarë. Në spital gjithmonë i falte namazet me përpikri, recitonte Kuranin, ndiqte MTA-n, të gjitha emisionet, fjalimet, hutbet e mia i dëgjonte vazhdimisht, pra online. Bisedonte edhe me kolegët edhe profesorët online. Deri në fund të jetës së tij ai bonte tabligh me mjekëve dhe infermierëve që vinin në dhomën e tij. U tregonte për konferencën për paqe dhe për Gjelse Salanën, edhe tregonte aktivitete të ndryshme të xhamatit dhe kështu vazhdimisht i bante tabligh. Këtë vit klasa e tij, pra studentët e klasës së tij mbaruan fakultetin edhe bën një mbledhje me mua dhe atëherë u kishte dërguar mesazh pra studentëve, kolegëve të vet që mi dërgoni pikat shënimet e mbledhjes që edhe unë ti bëj pjesë të jetës time. Pra kishte shumë dashuri ndaj kalifatit. Dhe kur mori vesh për vdekjen e Rëzaut, pra para disa javësh, nëna thot që për herë të parë pash duke qarë me kaq dënesa, sepse thoshte se prindërit e tij me siguri janë tronditur për shkak të vdekjes së papritur, po ashtu edhe kalifi i kohës u shqetësua nga kjo. Ajo thot, pra nëna thot, e ama thot që ne jemi të kënaqur me pëlqimin e Allahut. Edhe ai fliste fjalët e Allahut dhe për këtë arsye tashmë detyra jonë është që ne vetëm të bëjmë lutje. Është puna e Zotit që t'i pranoj ato apo të mos i pranoj. Thot që mezheri edhe duke u larguar na reformoi, na edukoi. Më 13 shtator ishte ditë Bajrami dhe mezheri atë ditë pati koll të fort, më tha që të bëja çaj për të ushtri, edhe kur shkova dhe pash kishte temperaturë shumë të lartë, thirrëm ambulancë dhe ai duke shkuar atje na tha shkoni, sot është Bajram, shkoni dhe në xhami dhe falni namaz. Mua mos më vini në spital, unë nëse do kem nevojë do t'ju thras përmes telefonit. Dhe aty në telefonin e tij ndoqi edhe hutben e xumas. Edhe gjatë kësaj sëmundjeje ai i mbajti mend këto gjëra. Të nesërmën në mëngjes ai ndroi jetë
motra tregon që mezheri ka pasur zë të bukur dhe e kishte regjistruar ezanin e tij dhe e kishte mbajtur në telefon si alarm në kohën e tahajjudit. Dhe ishin pikrisht momentet kur ai po ndahe nga jeta dhe ne ishim atje edhe papritmas sapo ishin pra sekondat ku ai po ndahe edhe telefoni ra me ezanin e mezherit. Edhe kjo pamje i emocionoi të gjithë ata. Pra më kanë shkruar ngjarje të tilla të panumërta. Sidoqoftë, ishte dëshira e Allahut që duhet pranuar. Kur ai mori vesh për se ka kancer, thiri motrën Ruba dhe i tregoi, i porositi që të mos i tregonte nënës me njëherë, por tregonte në mënyrë shumë të kujdesshme, sepse nuk do ta duronte dot. Ajo ati duhe pra bon mero edhe çuditërisht motra kishte të njëjtin model edhe mjekët ishin të çuditur. Pastaj motra i dha modelin e vet edhe me bekimin e Zotit ai u shërua. Por caktimi i fundit ishte diçka tjetër. Gjatë kemoterapisë ai vazhdimisht i bënte tabligh mjekëve. Ishte shumë i mbështetur tek Allahu. Nuk shqetësohej për asnjë gjë. Gjithmonë thoshte se Zoti nuk do të më shkatërroje. Sidoqoftë, kur tani është ndar nga jeta, atëherë inshallah edhe në botën tjetër shpresoj se Zoti po i plotson dëshirat. Dr. Hafiz sahibi thot se unë shkova dhe takova me zherin pasi u diagnostifikua me kancer, edhe e gjeta një njeri shumë të mbështetur tek Zoti i Madhrishëm. Dhe e ama thot që gjithnjë i kujtonte mirësitë e Zotit. Rafi sahibi nga Glasgow thot që bashortja ime Benazir Rafe, që është nga Sri Lanka, kemi pasur lidhje të ngushtë me këtë familje dhe pas diagnostifikimit ne e forcuam akoma më shumë miqësinë tonë edhe shkuam për të takuar mazherin në spital edhe e gjetëm një njeri shumë të qetë, shumë të duruar. Dhe pasi u shërua nga kanceri në Glasgow, i kërkoi Amir sahibi që të merrte pjesë në maratonin 5 që ishte për 5 kilometër maraton bamirësie. Dhe mori pjesë në të edhe më pas tha se nuk kishte ndjer në një lodhje të madhe, edhe pse kishte kaluar kemioterapinë. Kemioterapia është një proces shumë i dhimbshëm. Hafiz Fazli Rabbi sahibi thot se ai kishte shumë dëshirë të mësonte Kuranin famlart, kishte zë shumë të bukur edhe recitonte shumë bukur Kuranin. Ai kishte marrë pjesë edhe në mësimet kombëtare të Kuranit këtu në Angli, edhe vinte me familjen e tij nga Glasgow në Londër. Thot që për shkak të disa problemeve të emigracionit që ka pasur ai dhe familja e tij, ai vinte këtu në fakultet dhe pas çdo 2 javësh duhet të kthehej në Glasgow. Dhe i thash që po shqetësohej shumë
duke bërë kaq shumë udhëtime, dhe më tha mua që për një kauzë kaq madhore këto shqetësime janë të papërfillshme. Një mësues tjetër i tij, Wasim Fazl Sahibi, pra i fakultetit të xhamatit, thotë që Mazhar Ahsani ishte shumë serioz, shumë i vendosur dhe shumë i qëndrueshëm si student. Ai numërohej në ata pak student që ishin të jashtëzakonshëm në sinqeritetin, në besnikërinë, në dashurinë dhe në sakrificat e tyre. Ishte shumë i aftë si organizator. Në konviktin e fakultetit i dham disa herë gradën si shërbëtor i shkëlqyer. Dhe kur po bisedonim me mësuesit, me profesorët e fakultetit për t'i ngarkuar mezherit me një punë, një profesor tha që mezheri është kaq i shkëlqyer në punë sa që kur i ngarkojmë atij me diçka, pastaj ne duhet të fshehemi që sepse ai është më i gatshëm se sa ne. Pastaj thotë që në kampionatin që zhvillohet çdo vit në fakultetin e xhamias, ai ishte ngarkuar në zjafet dhe ai kaloi gjithë natën pa fjetur asnjë sekond duke bërë përgatitje, edhe të nesërmën ishte po aq i gatshëm edhe në krye të detyrës. Dhe më pas për këtë sektor hartoi një raport, edhe ai raport ishte kaq i plot sa që edhe sot e kësaj dite ne përfitojmë nga raporti i tij për të përmirësuar sektorin. Pra Hafiz Mashud Sahibi shkruan që para pak ditësh kur e telefonova, më tha që dua të vi sa më shpejt i shëruar edhe për të shërbuar fesë, edhe tha që tani po mjekohem, un kam filluar të shërbej në xhamatin Vendas, edhe siç ju thash edhe më përpara që në maratonën e zhvilluar në Glasgow kishte marrë pjesë në maratonën humanitare. Malik Akram Sahibi është misionar i xhamatit. Ai thotë që Mazhar Ahsan Sahibi dhe familja e tij erdhi nga Dubai dhe u vendos në Londër. Dhe atëherë un kam qenë misionar në atje, edhe ditën kur ka ardhur ajo familje, erdhën në xhami, ne kishim një program. Ne kemi parë që Mazhar Ahsani erdhi na përshëndeti me selam dhe direkt u fut në kuzhinë, edhe ju bashkua ekipit të kuzhinës duke shërbyer. Pra ditën e parë ai ishte shërbëtor i xhamatit. Dhe po ashtu edhe në Xhamia Ahmedia, pra në fakultetin e xhamatit, ai ishte si shërbëtor i xhamatit. Ishte shumë i pastër edhe nga brenda edhe nga jashtë. Nuk harxhonte kohë në biseda të kota, dinte mjaft mirë për të shfrytzuar kohën e tij. Një tjetër misionar i xhamatit thotë që unë kam parë mezherin nga shumë afër, ishte respektonte çdo kënd dhe dëshira e tij e vetme ishte që ai të shërbente fesë. Dhe ditën kur ai u regjistrua në fakultet, aq shumë ishte i gëzuar sa që duke sikur atij i ishin dhënë të gjitha bekimet e kësaj bote. Ai kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit. Arshad Mahmud Sahibi i Glasgow shkruan që un kam qenë kaid i Sharjas, sepse kjo familje më përpara ka qenë në Sharja. Dhe gjatë qëndrimit të tyre në Sharja, ne bënim ijtema, programe të ndryshme, edhe ato i bënim jashtë qytetit, dhe ai merrte pjesë me shumë patos. Dhe një herë në një ijtema të tillë, pra që kishim zhvilluar jashtë qytetit, ne u detyruam të shkonim shumë herët edhe bënim aksione për pastrime tjera. Edhe pse ishte i vogël, ai ishte mjaft i gatshëm për çdo gjë. Edhe në atë kohë, në një garë që ishte filbedi, domethënë ishte gara për fjalim, por temat jepeshin aty për aty. Edhe ky ishte një prej garuesve.
Dhe kur i erdhi radha, i ra një temë shumë e vështirë, për të cilën ai nuk ishte i përgatitur. Dhe kur e nisi fjalimin, duke e dëgjuar të rinjt filluan të qeshnin, por Mazer Ahseni nuk u hezitua, edhe e vijoi fjalimin, edhe përfundoi deri në fund, e përdori gjithë kohën e tij, edhe tha më pas që nëse do të hezitoja, unë nuk do të nuk do ta fitoja guximin. Edhe u tha të rinjve që nuk duhet të qeshin në programet e xhamatit në këtë mënyrë. Një misionar i xhamatit i cili është Gembian, i cili mbaroi xhamian në vitin e kaluar, Abdurrahman Chau Sahebi, ai thotë që un kam kaluar shumë kohë me të ndjerin gjatë periudhës sime në fakultet. Më pas edhe kemi qenë të lidhur me WhatsAppin, ai më dërgoi mesazhet edhe un pra më shkruan mua mesazhet e tij. Një mesazh i tij ishte që un jam i sëmur, por në të vërtetë Zoti më ka bekuar shumë, edhe për këtë arsye un duhet të jem shumë i njohës ndaj tij, dhe për këtë arsye un këtë dhimbje nuk e përfill, thot. Edhe thot që un nuk po mendoj për sëmundjen, por shikoj se si mund ta përmbush synimin tim, dhe synimi im është që si ti shërbej xhamatit në mënyrën më të mirë. Një shok klase i cili tani është misionar, Shokh Samar Sahibi, thot që gjithmonë ka qenë i buzëqeshur Mazheri, dhe Mazer Ahseni trajtonte çdo kënd në atë mënyrë sikur çdo kush e njifte atë si shok të tij i ngushtë. Nuk linte përshtypje sikur të kishte ndonjë largësi nga askush. Ai nuk u grind me askënd asnjëherë. Nuk lëshonte asnjë moment pa bërë tabligh. Edhe kur ishte në spital, kishte dëshirë të bënte tabligh, dhe u bënte edhe mjekëve dhe infermierëve, siç ju thash. Askush nuk u lëndua nga ai asnjëherë. Ai i ndihmonte të tjerët përtej fuqisë së vet, kujdese për çdo gjë, me çdo kënd kishte dashuri dhe sinqeritet. Sahir Mahmud Murabi Sahibi, që ishte shok klase, thotë që un pata mundësinë të kaloja 7 vjet me këtë personalitet. Kishte shumë veti, ishte shumë mikpritës, shumë i përulur, ishte shembull në mirëkuptimin, njetin gjithnjë të pastër. Atij ishte dhënë një detyrë që ai të kujdese për punët e fakultetit, për të parë, pra për të këshilluar studentët të flinë shpejt, të fiknin dritat, të mbanin dhomat pastra, të largonin studentët nga grindjet, dhe për këtë ishte kujdestar. Këto ishin detyrat e tij. Edhe studentët edhe nganjëherë edhe ngacmonin atë, sepse e donin shumë afër. Njëherë thot misionari në fjalë që unë bëra një gabim edhe ai më bërtiti, edhe më pas erdhi edhe më përqafoi edhe filloi të qante, edhe më kërkoi falje se përse i kishte bërtitur. Ishte shumë i dhemshur. Kur sëmuresha, thot ky shok klase, që kur sëmuresha qohe përpara se të qohesha unë, edhe më sillte mëngjesin deri në tavolinë, deri në kështu në shtrat, edhe kur ftohesha më sillte ujë me mjalt, ujë të ngrohtë me mjalt. Shpesh bisedonte për takimet me kalifin, thot ky, shkurt, që Mezheri ka qenë me zemër të gjallë, ishte i përulur, shërbëtor i vërtet i fesë, ushtari i Ahmediatit, edhe ndjekës i vëmendshëm i rrugëve të takvas. Këtu mund të përmendin disa nga vetitë e tij. Ai kishte edhe një veti tjetër, që atë që pëlqente për veten e pëlqente edhe për të tjerët. Ishte shumë i thjeshtë në ushqim edhe në veshje. Ishte i përpikt edhe për namazet dhe për tahajjudin e tij.
shpesh thot kam parë që ai kishte pasur një sejade dhe shpesh kam parë që gjatë netëve kam parë atë duke u falur tahajjudin në kohra të ndryshme. Më zgjonte edhe mua për tahajjudin. Çdo gjë e bënte me përpikëri. Ai kishte aftësi të rrallë për ta ndarë kohën e tij në punë produktive. Përveç mësimeve të përditshme të xhamias, ai kishte një rutinë që recitonte Kur'anin vazhdimisht lexonte në një libër. Çfarëdo ishte koha, ai vazhdimisht ka vijuar ushtrime pra fiskultur. Më pas, para se të flinte, çdo ditë shkruante ditarin. Këto ishin pra vetit e tij dhe merrte shënime edhe nga hutbet e kalifit dhe pastaj ato shënime i diskutonte me studentët e tjerë. Ishte flijues i kalifatit për kalifatin dhe nuk mund të dëgjonte ndonjë fjalë kundër tij asnjëherë. Çdo herë përgjigje pozitivisht për çdo thirrje që bënte kalifi. Ai ishte ushtar i kalifatit me të vërtet, thot një student. Shpesh thoshte që unë mund të flijoj jetën për kalifatin. Madje këtë e thoshte me ndjenja. Kur u diagnostifikua me kancer, shoku i tij thot që e gjeta shumë të fortë dhe ne na këshillonte që të mos shqetësoheshim për të edhe të poruleshim para Zotit. Ai e pranoi sëmundjen si sprov dhe nuk e lejoi veten të tregohej pa aftë edhe apo i shqetësuar para të tjerëve. Një shok klas tjetër i cili është misionar tani, Shergjil Sahibi, shkruan që i ndjeri ka pasur virtyte të larta, ishte shok shumë i mirë, kishte shumë të fortë mbështetjen tek Zoti, ai mund të flijonte gjithçka për xhamatin. Asnjëherë nuk ka lënduar askënd, gjithnjë rinte i buzëqeshur. Sado të ngacmoje atë, ai nuk bëhej pa përmbajtur. Nuk merrte pjesë në biseda të kota, nuk kam dëgjuar ndonjëherë ndonjë fjalë të rëndë ose ndonjë fjalë të kotë nga ai. Çdo punë e bënte me durim edhe me përqendrim. Asnjëherë nuk kujtonte asnjë punë të vogël, ndihmonte çdo kënd. Nuk shikoja ndonjëherë shenja përtatësie tek ai. Edhe pse ishte i sëmur, nuk e humbi kurajen edhe e duroi deri në fund. Asnjëherë nuk u tall me të. Veti që duhet të ketë një misionari, ai i kishte që në vitin e parë. Pra e pash, thot shok klase, atë ndjekës një misionar që ndiqte rrugët e imta të takvas. Edhe shqetësohej edhe për gjëra të vogla, për të tjerët, makinë rojse që ruhe, thoshte se kjo makinë ka një zë të lartë edhe nuk mund të përdor në kohën kur studentët janë në gjumë. Nuk kishte asnjë lloj artificialiteti në veprat edhe në fjalët e tij, ashtu siç ishte nga jashtë, ishte nga brenda. Kishte përputhje në fjalë edhe në veprën e tij. Ai mbante shënimet për çdo gjë, edhe shënimet për përkthimin e Kuranit, edhe për këtë arsye përkthimi i tij i Kuranit ishte mjaft i mirë sesa të tjerët. Një tjetër shok klase që është misionar, Afak Sahibi, thotë që ai në fakt ka qenë në Pakistan, në fakultetin e xhamatit, edhe familja e tij u transferua këtu në Londër
dhe ai u regjistrua këtu në fakultetin e xhamatit. Edhe thot që mezheri që në ditën e parë erdhi tek unë, edhe më pas u kthye dhe erdhi pas 5 minutash dhe më solli jastek dhe një dyshek dhe më tha mua me që ti nuk I ke këto, mbaj këto sepse këtu të duhen. Thot që klasa jon para 3 muajsh udhëtuam në Scotland, në Skotësi pra, edhe vizituam të ndjerin. Edhe ai na kishte përgatitur drek të një gosti në shtëpinë e tij dhe na mirëpriti jashtëzakonisht bukur. Ishte shumë njeri I sinqert, kishte shpirt dedikues dhe kuptonte dedikimin. Edhe pse ishte I vogël në moshë, vetëm 26 vjeç, kur ndroi jetë, por kudo që gjeti mundësi bëri edukoi bashkosit edhe bëri tabligh edhe bëri me të madhe. Madje edhe ditët e fundit, siç ju thash, në dhomë kishte vendosur postrat të ndryshme me fjali të ndryshme që mjekët dhe infermierët kur të hynin të shikonin dhe të lexonin ato, ishin fjalë inspiruese, fjalë tabligu, fjalë për xhamatin. Dhe u jepte përgjigje me shumë vendosmëri, madje nëna thot një herë për shkak të mjekimit, kemioterapisë, për shkak të ilaçeve, atij kishin dalë puqra në gojë. Edhe unë kur e telefonova, pra Azuri thotë se unë kur e telefonova kur ishte në spital, ai fliste me mua edhe më thoshte se këto puqra nuk më pengojnë absolutisht që të bisedoj me ju. Edhe pse më përpara ai kishte shumë të vështirë të fliste. Pra ishte shumë besnik dhe e kuptonte thelbin e jetës, synimin e jetës. Allahu gjithmonë e bëft mëshirën e tij të vërshojë mbi të, ja ngrit nivelet në xhenet. Ne gjithmonë kemi gjetur atë të pëlqyer mbi pëlqimin e Zotit. Allahu I dhën të vend tek të dashurit e tij në xhenet. Zoti I mundsoft xhamatit mira misionar të tillë të cilët të kuptojnë me kaq imtësi synimin e tyre. Sidomos lutuni për prindërit edhe për motrat e tij që Zoti u a dhënë durim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. अभी नमाज जुमा के बाद मैं इनका नमाज जनाजा भी पढ़ाऊँगा, हाजिर है. मैं नीचे जाऊँगा, अब आप यहीं सफ़े दुरुस्त रखें कर लें. इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.